Plani ekonomik i Lëvizjes Socialiste për Integrim përfshin krijimin e zonave industriale dhe lehtësirave fiskale për këto biznese me qëllim rritjen e punësimit. Ky fakt është beriditur nga lideri i kësaj force politike gjatë një vizite në një biznes industrial, ndërsa theksoi se duhet bërë rimbursimi automatik i TVSH-s për bizneset. Rimbursimi automatik i TVSH-s besoj se do t'i japi fund një herë përgjithmonë problemit jashtëzakonshëm që kanë të gjitha bizneset me administratën tatimore, ku ato kur nuk rimbursohen, ose rimbursohen në mënyrë selektive dhe tepër të vonuar. Sipas Metës, ulja e papunësisë është ndër zgjidhjet e vetme për të nxjerrë vendin nga këngërsh ekonomik.